rëndësia e sjelljes në komunikimin e besimtarit me rrethin ku jeton ai. Disa herë kemi përmend se obligimet e besimtarit janë një trekandësh i obligimeve. Obligimi i parë ka shi Allahu dhe Gjelal, edhe ajo është ma primari. Mirë pa a përfundon këtu, nuk përfundon. Obligimi dytë është obligimi ndaj vetes tande. A përfundon këtu, nuk përfundon. Dhe obligimi tretë është obligimi ndaj rrethit dhe shoqërisë ku na jetojmë dhe veprojmë. Dhe shumë djemë të ri, kur fillojnë të udhëzohen dhe kuptojnë rëndësinë e besimit, rëndësinë e tauhidit, rëndësinë e diturisë, rëndësinë e sunnetit, rëndësinë e mënyrës së kuptimit të fesë, i përkushtohen me të madhe kësaj sfere, kësaj lëmije. Dhe kështu që elhamdulillah kemi një zgjim të madh në fushën e kuptimit të shëndosh të besimit islam, të zhveshur nga çdo lloj besytnie dhe devijimi në raport me Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është padyshim një gjë që e gëzon çdo besimtar. Kemi gjithashtu një zgjim të madh në lidhje me interesimin e trive musliman për ta kuptuar fen islame me argumentet e veta nga Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi një zgjim të madh në tentativat e rinisë islame për të bërë zëvendësimin e formave të gabuara të kuptimit të fesë me forma të shëndosha. Dhe elhamdulillah këto shifën, domthonë gjitha xhamia tona në çdo qytet ton shifën domthonë këta ndryshime. Tani mbetet sfera e dytë edhe sfera e tretë. Ti edhe vetja jote. Ti edhe rrethi ku jeton. Zemrimi është veti e njeriu, të cilën Allah dhe ka kriju të sesili njeri. Dhe ajo, se thot Ibn Kaimi, rahimullahu ta'ala, është nga vetit shtazarake që i ka njeriu. Nga vetit shtazarake që i ka njeriu. Mirë po ajo veti, si kurse e përmendi Shehe Kremi, është e rëndësishme për të vazhdu jetën në këtë tokë. Dhe nëse ajo kanalizohet mirë, bët e dobishme pasaj se shëndrohet nga hidhërimi për gjera personale, nga hidhërimi për gjera individuale, nga hidhërimi për gjera të pavlera, nga hidhërimi për gjera kalimtare, në hidhërim për hirë të Allahu dhe Gjelal. Edhe atër bët i dobishme se të bën ajo veti të bën ty të gatshëm të rishë mbal armiku që mundohet në përkam shenjtërit e fesë tonë. Dhe kjo është padyshim një stadium ose një nivel i lartë i udhëzimit. Ti dhe vetja jote janë dy drejtime. E para ka të bën me ndërtimin tënd personal me adhurime. Ndërtimin tënd personal me adhurime. Dhe kjo është një sferë, një hapësirë që fatkesisht shpesh na angazhohemi nga kjo sferë me lloj-lloj pretekstesh dhe arsyetimesh. Për shembull, jam duke studiu, jam duke punu, jam duke mësuar fen. Edhe në këto projekte gjen, domethënë, në projektin e parë gjen domethënë gatishmëri. Kur të vim te puna e ibadetit personal, qoftë ajo falje 5 kohëve të namazit në kohën e vet me xhamat, do në formën më të mirë. Qoftë ajo në faljen e syneteve gjatë ditës dhe namazit natës gjatë natës. Pastaj kalojmë te agjërimi i Ramazanit në formën e përsosur me të gjitha etikat e veta dhe agjërimi vullnetar pas Ramazanit. Pastaj kalojmë tek zeqati, dhënje e zeqatit në formën më të përsosur pa bohile, llogaritje dhe në mënyrë ndarjes. Dhe pastaj kalimi në dhënjën e sadakas si adhurim vullnetar, e kryen e haxhit në formën më të përsosur dhe shtoja kësaj pastaj adhurimi vullnetar të ymrës, edhe shumë adhurimeve tjera personale të gjenë, dhe më thonë shpesh herë qalojmë. Dy shembuj të qalimit.
Namazi teravis, për shembull, që kohëve të fundit bëhet debat për sasinë e rekateve, a shumë pak bëhet debat për cilësinë e rekateve. Andaj për shembull e gjen një tri që i fal 8 rekate dhe del pijamia dhe rin në kafen e xhamis bon mohabet. A 8 rekate i ka fal, ka një ajet xhë rekate. Do më vështi ka fal 8 rekate si ka fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se tha Aisha, i fali 4 më spyt sa gjatë dhe sa mirë i fali. Dhe i fali 4 tjera më spyt sa gjatë dhe sa mirë i fali. Dhe ti po kujdesesh për sasin, a mas po kujdesesh për cilësin. Dhe përdesha ti dhe ki kin ko me netë kafe, dhe mund të nuk kje i obligu me dalë për gjamië. Ki mund si me netë halam me boj për gjamië. Nëse mendon se te që është për kufizim që është mesele fikore e njohër mes ulemave, ti mund është me lezu Koran, mund është me bo dhikër. Ja ti me letë kafe me lujtë biljard ose me lujtë dhe më thonë ping pong ose me bo ma bete me pici kafe. Kjo është një shembul. Shembul i dytë që dregonë dopsin tonë në lidhe me ibadetit se shejtani vazhdimisht mundohet me të devijut ju me të largu. E dyta puna e zeqatit. Nasi o gjallar e vërejmë këtë si fenomen të ndryshimit në gjemat. Shpesh për çdo Ramazan në vjen pyetja hoq. Për stolit a i për zeqat? Për stolit e grave. Është një mesele fikore, do më në mesin e ulemave, mirë po, si pas shumicës ulemave, për së limetet se qëndrimi ma i shëndosh është se jipet për stolit e gruës zëqat. Mirë po, vetë fakti që na pysim, asë është një treguës, se na dëna sama pak me dhonë zëqat, e për atë fillojmë sama shumë e hek pi një sabit e zëqatit që kemi me dhonë. Edhe tregtarët kur na pyesin për formën se si me dhon zeqatin, e vërejnë një formë se ai mundohet me paksu sasin që me dorë zeqatin më pak. A ai haron se njëtë vazhdimisht për zeqate, që është gabim mi thonë zeqate se ato zeqate është bereqet. Ato janë dhe më thonë që humin bërë taksa të shumëta me 10%, 15%, 20%, 50%, 60%, a se bën muhabet kur vjen puna e zeqatit, aty vazhdimisht hapin dilemën. A më dhon, a mos më dhon, bilëm edhe dje ishte një pyetje, a duhet më dhon për vjet apo një herë veç më dhon për të. Tregon se do dashuria për pasurinë këtë rast, po bëhet pengesë i fitimit të një sevapit. Muhabeti është sa mundesh me bë ban, se fundi fundi zeqatin e ke 2.5%, po çka të jap shtepër, ajo nuk humbet Allahu te xhelal. Ajo nuk humbet, ajo ka me të kthin dynjë para se me të kthin ahiret. Mirë po fatkesisht, na kemi me praktik, jo me teori, se me teorina i besojmë premtimeve të Allahut, i besojmë ajeteve të Kur'anit dhe haditheve të pejgamberit e sa. Mirë po me praktik, shpesh në ndodhë që na mos të regohemi besimtar ndaj asaj që ka premtu Allahut, si do mos të lidhe e sadakas dhe zeqatit. Nëse Allahut ka thonë se men ju këtë dillaha kardhen hasenën fe judai fe lehu adafen këthira, kush jep Allahut një bosh të mirë, do t'ja kthej ati shumë fish, do shkjo fjallë Allahut. E ka me ndodhë, sigurisht, në dy një para se me ndodhë në ahiret. Ose hadithi për nga meri, sallallahu aleyhi sallam, ma në kase malur mi sadaka, nuk paksohet pasuria nga dhenja sadakas. E tash, kër i kemi parasysh shtu e jetë, dhe i analizojmë rastet e gjamijeve, dhe vjen dikush për këshilë gjamis në Evropë, së voli për të na. E thot, hosh, kom me të keq në Evropa, kom me të keq 3 muaj si ku paguajt qiron në xhamis. Edhe unë tham subhanallah, te na me kon, nëse alhamdulillah s'kemi xhamia me qiron. A më kemi ndërtu ka 200.000, 300.000, 500.000, 1 milion euro xhamia. Me fukarallokin ton. E në Evropë vjen muhabeti thot, na po dojna me qel xhamia, ma sa mbojna po dhe me qel xhamia. Ose tjetër, na kemi xhamin, po sa mbo e mojmë. E tash unë nana edhe mendoj, thamë, si ka mundësi me ndodhë kjo në mesin e muslimanëve? Nësi janë për shumë 20 antarë, 30 antarë, 50 antarë, s'mujnë me majtë një gjami? Po sa kushtën hargjimet? 1.000 franka, 2.000 franka, 5.000 franka? Po na veç gumat e kjerit mi adhonë, jo ma shumë, e lojnë. Rezervat, po. Se po shofim na tash, ju më stafirë një shpesh se
Jo, kina nis me apo dhe kjerë e e më valit gumët. Jo, kjo është fora më laferitit, kërë në tërkeke gjamin në Vizbek, e gishtë e një dhonë dvogën atë, i thirë kemë misafirë, e jepi ka një qaj, e qaj u delikatime ka një 100 euro. E po, e i thirë ke s'ka shumë nevoj ti, a i njoni një shoki këti e kishtë e një BMW për materejave, gjip BMW, të mohon, e thirë ke një gumë ti e, a i guma 1.000 euro. Një bandash me gumë dhe ke ti bolle kje. A më kuta shumë, qëtin me menu? A na s'kemi, as dojna me dhonë. Kjo është një e dyta. Vë thash në ders një dit, vlaznive thash, nëse një musliman i ka tre hapsira të tregtis, të biznesit. Shemull një e ka me ndërtimtari, me ndërtu dhe më thonë godinat mëja, ndërtesat mëja dhe me shqit banesat. Që është për biznesat sa matë leverdeshme dhe matë një hura. E dyta, shemull, më morë me trekti, me pru malla për kine, si është e zakonshme, edhe mishin vënë në vetë. Dy. Edhe treta, me dhonë sadaka. Tre lojet bizneseve. E para, thojnë, si pas më abeteve, fitime është 100%. Spekulim unë me 100%, po thujë 50%. Masi njerëzit mire me këtë biznes, në më dhonë kolle, vërti, sigurisht. Për dytën, për trekti me malla nga kina, minimum, pas ka rata shvitimi, po dhejnë dhejnë 30%. Ma shumë s'pa mundu të më shku, se bebë krizis ekonomike. E treta, sa përqin është shvitimi? 1 me 10, me 70, me 700, me shumë fish pa kufi. Në 1 me përqinje dhe mund pa limit. 1 me Allahu Ala. Po, edhe unë i thamë vaznive, thash, cilën lojt rektive këshin zjedhjo? Edhe ju kërësi. Fundit, teoretikisht. Kejt nga teoretikisht fundit me zjedh. Ama praktikisht, as njëse zjedh fundit. Dyjat, po, po shemë zakonisht, kur bot ma betë rektije, vjen një unikat do para i kanë qëllohet, ose shok po shumë biznismenit, ku ti investoj këto para, që amë në t'i kosht ma mirë. Me thonë hoxha investojnë sa da ka dhe në zëqatëve. Sa shkjo biznis, këtë tjetë përst. A unë po tham, edhe e marë përgjithsin, po tham se biznis është edhe kjo veç me Allahun Dhul Gjelal, që ai nuk e tradhon premtimin e vetë, edhe nuk e lend zhgënyer robin e vetë, edhe nëse i jep një, ta kthen, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaka, nuk paksohet pasuria prej sadakas, nuk paksohet, edhe ka ardhë në hadith, anfiq unfiq alek, jep që të jap, dhe doja e melekut Allahume alti mun fëken khalefa vë alti mun mseken telefa. Një melek mëngjes, për shdo mëngjes, gjithi të sabah, njën të thot, o Allah, jep i këti që kjo jep e kompenzoj atë që jep e këti tjetrit që jemi shumica jo në fatkesisht, jepi se kësë jep edhe hargjoja, shkatroja atë që e kjedon. Gjithi të melek, dy melek bëjnë dua për neve, e tash të shikoj ku i je, a i të meliku i par apo të meliku i dyrë. Masa në krizë ekonomike, për qatë është krizë ekonomike, o vlasni? Ja, alas keni marrë veshta. Për këtë qka ka krizë ekonomike, se s'ka bereqet, se rogat si sasi, si shifra, janë më të mdoja se para 20 vjetë, 30 vjetë. Si shifra, si numra. Në mund 5.000 frank, 6.000 frank, 4.000 frank, janë ma shumë se 3.000 frank, 2.000 frank e 1.000 frank. Mirë po vlera e 5.000 frankit sët është më e vogël se e 1.000 frankit dje. Pse? Për shkak se i humë bereqeti 5 mishit e se ka vlenë asë 1 mishit. Në anën tjetër, kur është puna dhe më thonë me bereqet edhe pak me qenë mjafton ty edhe rrethin në përgjësi. Kjo është gjithas do për shembujve që kemi devijim në fushën e ibadeteve. Se dikush zekjati së rëmës e lodhë se zënë ibadet. Edhe mundohet me fardë edhe kjo në ndodhë, në shohim njerës pasanik, në shtë që kanë 100.000 euro, milionera, e shef agjeron tonë e tenjë, të thuhë elhamdulillah. Falë namaz natë, të thuhë elhamdulillah. Kur vim unë sadakas, s'pi kërgën. O vëllë vim, lene agjerimin fukarave. Edhe namazin natës leve fukarave. Ti ki qëtër i badet. Ti dush me dhonë. Se Allah ti t'ka dhonë. A ti s'ka dhonë, a shëka me dhonë. Unë nuk tham ti mos agjero, se Zotin Arrujt, ama adhurimi maj madhi jodin këtë rast është pi asaj që t'ka dhonë Allahu t'japish.
Që nëse mundesh me vada gjerimin, namazën edhe sadakon, kjo mirë e ma mirë, si Ebu Bekri radiallahu anhu. Po smujte, adhurimi ma i madh jotë është me dhonë. E di ku Allahut ka dhonë, s'po jep, e tjerat po i bën. Përse i thamë, nuk është kjo kritik pra që e bën, për është kritik pra që se bën. Nuk t'i vazhdo ma gjerim edhe me namaznate, mirë po, gjithashtu më se ndalë dorën, se që aty e ki derën që duka qelë, që duka qelë tjerëve. Sfera tjetër e lidhe me nefsin është devijimi nga mesatarja. Zhytë është kanë herën në obligimin dhe i vetës tane, e haron obligimin dhe i rethit. Sikur se ka arë në hadithin në rastin që është regun me Abdullah ibn Amr ibn Asim, që ka arë gruja vetë dhe është anku sa i tërë natën falej dhe gjithë ditë agjeronte. Edhe gruja vetë si gruja se ka pa hisin e vetë. Edhe është anku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë bështë anku me një gju që ka pas një loj manuvrimin të, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht e kupto si lavdat. E këcen asë të Omeri radiallahu anhu, i cili ka qenë larkpamës, vizionar, njëri me inspirim të veçantë, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fi kulli ummetin muhaddithun, fe in kane fi ummet i fa Omer. Çdo popull ka njerëzit që kanë inspirime të veçanta për t'i pa punët prej larg. E nëse ka në ummetin tim, ajo është Omeri radiallahu anhu. E këse Omeri tha ja Rasulullah, tha ajo po ankohet burrin e vetë, po e lavdron. Se tha burri jam tha gjithë natën falet, tha gjithë na xheron. Po tha s'po burri mirë kanë. Këse Omeri tha ajo s'po e lavdron, po ankohet. Do thotë s'po ma jep hakun. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha inna li nafsika alayka haqqi, obligime ndaj nefsit tan, në kuptimin e nevojave fiziologjike që ke ti. Wa inna li ahlika alayka haqqi, obligime ndaj familjes tënde. Wa inna li zawrika alayka haqqi, obligime ndaj mysafirëve tu. Fa a'ti li kulli dhi haqqin haqqahu. Andaj secili që ka ndaj cilt ke obligime, jepja hakun që ti jesh musliman tamam. Edhe në lidhe me këtë, për shembull, shpesh herë na ndodh që na duke u mundu me mësu fen, edhe me zbatu atë, e humbim hakun e prindërve. Du ta lidhim atë që e përmendi Molla Ekremi me shembull, e harrojmë hakun, obligimin ndaj prindërve. A që gjithë ne e dim se për obligimeve më të mëdha, mas tauhidit, adhurimit të Allahut një, e kemi obligimin ndaj prindërve. Sa që, sa që edhe nëse janë idhujtarë ata, jo musliman, ne kemi detyrë dhe obligim sillemi mirë me ta, e mos flasim për ata që janë musliman, pa marë parasysh kategorisë të devijimit të tyre. Kjo është një, e dyta, por nëse neve s'na dhimët nana dhe baba që ma shumë ti kanë vujtë, por neve ma shumë u dhimbem një atyre, kush na dhimët? Unë s'muj me kuptu një djallë tri i cili mundohet me bota vetë këtë dë njonë, as mund se bon dhe vetë nanën dhe babën e, s'mu i kuptu, pika i vjen e emocion ati. Kurse ka atë emocion, dhe i ma të afërmit të vetë. Ma njëriu që do të ka vujt për këtë fëmi, ka hek për këtë fëmi, dhe punon dhe lodhë sot për këtë fëmi. Ti s'ki emocionen dhe i ti, a ki emocionen dhe i tjerve, nuk mund me kuptu këtë situatë. Dhe për këtë shkak, do të muslimonin në obligimin dhe i vetës e ti, mundohet me qenë i balansuar. Që edhe ishtën adhurime, ndërtimin e vetë vetës me adhurime, për një të në kohë nuk haron obligime që i ka edhe ndajtjerve si obligime personale. Për me kalu të pjese e tret, dhe aty për me folë pagës rrëth asaj, obligime ndaj rejtit për kemi. Dhe kjo në sjell të ai shembulli që e përmendim vazhdimisht, se shembulli i çdo mallit, çdo mall e ka, domethënë, malli dhe cilësia e mallit dhe amballazha, paketimi i mallit. Dhe ju e dini të gjithë, na e shohim këtë vazhdimisht. Çdo kund, me mallin më të mirë dhe me mallin më të keq. Një pjesë e madhe e investimit bëhet në paketimin e mallit. Nuk ka mall që shitet që smundohen të bëjnë një paketim aq të bukur sa vetë malli apo më të mirë se vetë malli. Edhe mallin më të mirë mëre e ka paketimin edhe më të mirë se vetë malli. Mundohet me qenë domthonjë një
konkurencë e madhe mes kualitetit mallit dhe paketimit, kualitetit të paketimit të mallit. Po edhe nëse është malli i keq, përsëri ata mundohen maksimalisht që edhe paketimi të jetë joshës dhe tërheqës për syrin e mushterisë blerësit. Kjo logjik, domthonë në botën e biznesit më është pranuar si realitet, si rregull, si e vërtetë që nuk diskutohet. Tek puna e fesë, fatkesisht bëhet e kundërt e kësaj, edhe normalisht pasojat janë pasojat kundërt. Kur kemi një mall të mirë, me paketim të mirë, ajo e shton sasinë e shitjes së mallit. Dhe e kundërta e bën të kundërtën. Te feja islame, e kemi mallin më të mirë pa dyshim, pa konkurrencë. Nuk ka konkurrencë. Inna dina inda Allahi l-Islam. Se fe e vetme pranuar te Allah është Islam, do të ka konkurrencë. Mirë po, kur vjen puna te amballazha, tash amballazhën e bëjmë na. Do të mënyra se si na e personifikojmë Islamin në jetën tonë të përditshme. Ati fatkesisht amballazha më e keqe e mundshme. Amballazha më e keqe e mundshme. Edhe tash ti mundohesh me shitë mall, po mallin e ke të mirë, ama amballazhën e ke katastrof. Kush ta blen atë mall? Si ki me shitë atë mall? Kujt ki me shitë atë mall? Po, do më kush e blen atë mall si raste? E blen ai që ka shiu. Edhe kjo është e vërtetë, keni pa, po, për shembull, kanë ardhur të shkon në dyqan, shumë i praktikojnë ilat, ama thonë ti çka? Ky pronari i dyqanit i lokalit nuk investon në orendit, mobiljet e lokalit, pse se malli nuk ka të mirë, e njerëzit e dinë shkojnë edhe blenë edhe hanë atë. Edhe Islamin me këtë amballazh e marrin, e thithin, e blenë veç ata që kanë shiu, se ata dinë se është cilëtet edhe i mirë. Ata se këshira amballazh është më shumë, ama shumica e njerëzve që se kanë shiu Islamin, a e këshira amballazhin, se ta ka të mirë hen, se ka të mirë hen. Edhe na fatkesisht, do më thonë, me sjellet tona, që është e obligimi tretë ndaj njerëzve, sillemi mirë me njerëz, e kemi lënë mazdore. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për me tregu se sjellja e mirë e muslimanit ka grada shumë të larta, do t'i përmendi tre hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para, thot, inna rajule, le yudriku bi husni khuluqihi darajat as-saim al-qaim. Njeriu me sjelljen e tij të mirë arrin gradat e atij që agjeron ditën dhe fal namaz natën. Do për vullnetarisht po flas, po forca më i ka kry, po plus mundohet me adhurime personale të shumta. Me po njeriu me sjelljen e mirë arrin gradën e tij, ndoshta edhe e kalon. Pse? Se sjellja jote e mirë bëhet sebeb që tjertë mësojnë bifejnë islamet, bëhen musliman, e ketë i badetit e tija pasaj, dhe bëhen pjesë e sevapëve tuja. Si kur se rinë hadithin e pejgamberit alayhis salam. Kush thret në uzim, e ka shpërblimin e asaj që e bën ky dhe ata, që e bëjnë për ju paksu atyre asma që shpërblimi. I dyti hadithet pejgamberit sallallahu alayhis salam, për me të ku pozicionin e larë që ka si dhe e mirë, inë akrabakum i leje me gjisen jo me lëkijameti, ahasinukum akhlaqa. Njeri u më afër meje ditën e kiametit, para më ndo, do më shfar premtimi ki, afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pozicionin e veçantë që është el wesile. Në pozicion veç për të është e saktuar, s'ka vend për të dërgan. Firdausi pastaj është e normalisht nëse do ti më qen aty afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka do me pas sjellën më të mirë. Andaj më afër meje në ditën e kiametit ka më qenë ai që ka sjellën më të mirë. Do të garantoj afërsi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe hadithi tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka gjë më të rëndë në peshore se sa sjellja e mirë. E tani shikoni çfarë probleme të mëdha neve na ikin për shkak të sjelljes së keqe që kemi në komunikim mes nesh dhe në komunikim me të tjerët. Dhe gjithë më abeti kur bëhet, do të edhe ajo fushata mediatike kundër islamit dhe muslimanve, bëhet duke i prunë, duke i sjellë shembujt e këqij të muslimanve që ndodhin. Ato nuk bëjnë lajmet e mira. I bëjnë lajmet e këqija, ndodhin të këqija dhe i publikojnë. E tash lutti po këqira ai media po e keq përdorën si dorën, po ai e ka agjendën e vet, e bën punën e vet. Pse ti jep material ati? Ti shikoj vetën tonë. Pse bën është ti ai që krijon, provon raste që ai ti kesh përdor pastaj për interesin e vetë.
Ti shikoj vetëm tonë. Andaj kur kemi tani rishikim të sjelljes tonë ndaj muslimanëve dhe ndaj jo muslimanëve, sidomos për juve që jetoni në mesin e muslimanëve, ai farz është me qenë i sjellshëm për të gjithë besimtarët. Në çdo vend dhe në çdo kohë, ama sidomos për ju që jeni në mesin e jo muslimanëve, ju bëhet edhe një herë më obligim. Pse ju jeni pasqyra e islamit dhe muslimanëve të këtij botës. Sa ai jo muslimani kuqia jot, ai se ka po as Kur'anin, as Buharin, e as ulemat e muslimanëve. Ai çef ty. Pra ty je pasqyra e këtij umeti të Islamit sot për islamin dhe musliman të ai njeri. Ai nëpërmes teje e shef islamin edhe e shef keq islamin, domthonë islamin e keq që ti e zbaton ose formën e keq të zbatimit të islamit jetën tonë. Edhe përgjithësia të bëhet shumë e madhe. Nëse dikush pastaj e shon islamin dhe musliman do të kontiste bëp. Edhe kundërta. Nëse dikush bëhet musliman apo e lavdon islamin pa u bërë musliman do të ti ke qenë sebeb. Edhe ki dhe obligim ta mendosh këtë punë shumë. Edhe të kujdesesh shumë se çfarë forme do të cilësh. Edhe kjo është një detyrë e madhe që na e kemi para vetes. Dhe muslimanët e mëhershëm kanë dhënë shembull. Për shumë Indonezia, shteti, pe shteteve më të mëdha muslimane, 250 milion, 220 milion apo 50 milion banor, ata janë bërë musliman për shkak të sjelljes së mirë që ka pasur një grumull i vogël i tregtarëve musliman që kanë shkuar në atë vend. Shembulli, që sot ata e gëzojnë islamin dhe inshallah kanë me gëzu desat është në më dhënë kjo tokë. Edhe kene në Balkan, hyrje e parë, e popullit Balkana, e popujve të Balkanit në Islam ka qenë shkaku i takimit me tregtar musliman. Edhe kjo vazhdon. Sjellja e mirë e muslimanit duhet me vazhdua. Për me tregu se na jemi të drejt. Jemi të drejt ndaj gjithë kujt, edhe ndaj vetes tonë, edhe ndaj tjerëve. Siç kanë qenë të drejt muslimanët kaluarën ndaj të gjithëve. Dhe pra një islamin të vende veç indimon të shëqëri nuk u pengon asë pak nëse na japim shemull praktik të muslimonit të devotshëm të sjellshëm, të morashëm, të kujdeshëm për rethi ku gjithë dhe ku e rrëm duke i pas të gjela parasysh mendoj se do të japim një kontribut të mirë në përmisimin e fotografisë e muslimanve të këtë tjerët a ajo që është më më rëndësi do të bëjmë i shkak të udhëzimit të jo muslimanëve në islam, dhe normalisht kjo është një fitore e madhe, që do më thonë është fitore me gjennet, se dikush kur që mëndohet me i fry, do më thonë asaj era se islamofobis, që fatkesisht për përhapët dita ditës, mëndohet me nxjerë muslimanë, si të mos të në tërkje, se ka agent të hapun edhe agent të fshehur. Po edhe të na kështu, disa për politikanëve mundohen me nëndzirë neve muslimanëve se kemi agenda të dyfishta. Në u themi, nësë kemi agenda të fshehura. Agenda tonë e në publike. Edhe qëlimi jonë është publik. Në gjithë dhe më kemi të regu dhe kena me të regu. Qëlimi jonë është me hinë gjenet. Edhe qëlimi jonë është me i marë me vetë në gjenet këtë dynjonë nëse mujmi. Që kjo është qëlimi jonë? Së kemi në qëlim tjetër. Asa agenda të fshehur. Qëlimi jonë është me hinë gjenet, edhe me marrë me vetin në gjenet si cim që beson Allahun dhu gjelar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush do të marrë me neve bujnëm, kush nuk do në s'paku nesër më së të më thotë Musa së marrë ti me vetin, jo, kejt dhe va themi publikisht, qëlimi jonë është me shku në gjenet, kush do në marrë me neve dhe të vjen, kush nuk do në, nuk kemi qka i bëjmë, në dhimbet përse i do të flasim me te, do të komunikojmë me te, ama që kjo është qëlimi jonë. Që kush ka si qëllime, nuk është i rrezikshëm as i dëmshëm, as për rrethin, as për vendin ku jetojmë. E lutim Allahun dhe gjithë që ne e dijet e dobishme dhe vepra të mira, ne e fsjellë dhe moral, ne bën të kujdesshëm për momentin dhe kohën ku na jetojmë dhe veprojmë. E lutim Allahun që ne e hajë dhe bereqet në dunjë dhe në ahiret.